Ndërkohë është e premte sot, unë e di që ju doni të lëvizni në fundjavë, e kemi nisur në fakt që ditën e hënë duke ju dhënë panoramën e motit për gjatë javës, e kështu ta mbyllim duke folur si do të jetë fundjava. Kam një lidhje të drejtë për drejtë me Skype sinoptikanin nga Meteo Alp, zotin Hakil Osmani. Përshëndetje, e nisëm bashkë të hënën, e mbyllim bashkë të premten. Këtë fundjavë, si e kemi motin? E fa, ka filluar ndryshimi i kushteve të modit që ditën e sotme, kemi patur vranësira të dendura, vranësira të cilat do të pësojnë zhvillime në orët në vijim duke krijuar mundësira për rreshje shuhe pasere edhe në formën e rrebeshjeve të paktën deri në orët e mbrëmjes në një pjesë të mirë të territorit shqiptar. Do t'i kemi këto rreshje prezente duke përfshirë këtu që nga zonat veri perëndimore, zonat qendrore dhe zonat jugore. Orët e mbrëmjes, vonë dhe mëngjesit ditës së shtunë pritet të sjellë edhe rreshje të bore në zonat malore. Zonat të cilat do të preken më së shumti nga këto rreshje të bore janë qarku i Kuksit, Bukët, Bajramsuri, Peshkopia dhe shumë më pak se ka në juglindje. Pjesa tjetër e territorit mbetet në bizotërimin e rreshjeve, por që do të jenë rreshje në formën e shiut. Presim përmirësim të kushteve të motit, përmirësim i cili do të jetë më i dukshëm gjatë ditës së dielë dhe ditës së hënë, duke bërë që të kemi ardhenime këtjellime dhe kalime vranësirash. Temperaturat e ajrit gjatë kësaj fundjave do të keni rënje të ndjeshme dhe kjo vjen si pasoj e masave ajrore të ftohta që po zbresin nga poli i veriut drejt Europës qendrore dhe do të prekin edhe rajonin e Ballkanit, duke bërë që territori shqiptar të ketë ndikim dhe të ketë një rënje të ndjeshme të temperaturave të ajrit. Nga 24 gradë Celsius që regjistrohen maksimume ditën e sotme, presim të shtunën maksimume të cilat do të shkojnë jo më shumë se 18-19 gradë Celsius. Një rënje ndjeshme e temperaturave të ajrit do të jetë edhe në orët e para të mëngjesit, duke bërë që vlerat minimale në qytetet e zonave malore të jenë 1 gradë Celsius kryesisht deri lindja veriua, të cilat do të kenë temperaturat më të ulta. Në zonat e thella malore sigurisht të qarqeve të Kuksit apo të Bajramsurit edhe të Bukës do të ketë temperaturat të cilat do të regjistrohen edhe në 0 gradë Celsius. Dita e diel, si pasoj e këtyre rreshjeve të dëborës që do të bien gjatë ditës së shtunë, do të kemi një tjetër rënje të temperaturave të ajrit në orët e para të mëngjesit, duke bërë që dhe tashmë dhe qytetet e zonave malore të përjetojnë temperatura në vlera negative gjatë mëngjesit të ditës së dielë, duke bërë që të regjistrojmë edhe në minus 1 gradë Celsius, ndërsa maksimumet psojnë një rritje të lehtë atyre, por që sërish mbetet rreth verës 18-19 gradë Celsius. Qartë, zoti Osmani, çfarë sugjeroni qytetarëve për këtë fundjavë? Çfarë duhet të kenë parasysh? Në fakt, gjatë kësaj fundjave duhet patur kujdes i shtuar ndaj parametrit të erës. Do të jetë një erë e cila do të jetë mjaft e fortë duke filluar që na mbrëmja e sot, me pak për gjatë gjithë ditës së shtunë do të jetë një erë shumë e fortë në tetë hapur, duke bërë që të jetë me një shpejtësi edhe në 85 km për orë, por jo vetëm në tetë hapur, po ashtu edhe në tokë, pritet që era her pasere të jetë e fortë me shpejtësi që të shkojë edhe shumë pranë vlerës se 65 km për orë, që do të bëjë që të ndihet shumë, do të patur shumë kujdes për sa i përket qarkullimit, jo vetëm qarkullimit në zonat të cilat janë me pemë që mund të jetë të vjetra dhe të ketë rrezik të ndonjë dëmtimi të saj nga erat e forta, por po ashtu në zonat malore duhet patur kujdes për sa i përket qarkullimit me automjete, pasi sigurisht temperaturat e ulta do të bëjnë që të ketë edhe shfaqje të ngritësave në akset rrugore, kryesisht ato veri lindore, akset të cilat duhet patur kujdes pasi sigurisht prezenca e lagështirës, e cila do të jetë mjaft e lartë, dhe temperaturat e ulta do të bëjnë që të kemi her pasere në disa akset e këto ngritësa. Qartë, të falenderoj dhe ju po ashtu ju uroj një fundjavë të këndshme dhe të bukur në cilën do zonë Shqipërisë që përzidhni të kaloni fundjavë, një zonë me shi apo me rreshje dëbore?